Mirëmëngjes nga qendra e mjekësisë familjare Doktor Fahredin Hoti, tash po fillon aksioni i dhurimit të gjakut, Frupsha dhuron gjak përsëri. Me rastin e 26 marsit, njerëzit veç kanë fillu të bohen sefa veç i pajo duke prit në rang, jep çdo vit, pjesa mija veç filloi, sefa në radhë, deri në ora 2, Mundni me ardhë. Kush është shëndetshëm. Duhet dhe kalu numrin krahasim e vitin e kalu të paktën për një ose dy. Ani se. Ani se, ani. Kanë ardhë. Që këtu karriket vetë i përgatitën edhe mirë se vini. Ankesa veç bakllavë që ka hongër shumë për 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 Bajram. Ah, ah.